Qytetarët e Kumanovës protestuan kundër vizitës Ali Ahmetit në Kumanov, ai arriti në tubim për mesarave të fshatit Qerkes. Kreu i PDSH-s mendu tha që ka shpalosur platformën politike për zgjedhjet e 11 dhjetorit e cila bazohet në dy shtylla kryesore. Lidhja ndalon kandidatëve për deputet që të paraqiten në media apo të marrin pjesë në promovime deri në ditën e nisjes së fushatës. Dy kartona të kuq, dy penalti dhe humbje 0-3 për kombëtaren e Shqipërisë në Elbasan Arena në ndeshjen ndaj Izraelit. Mirëmbrëma, jemi takuar sërish në këtë edicion informativ. Banor të revoltuar të Kumanovës sot janë përpjekur që të pengojnë kryetarin e BDI-s Ali Ahmeti dhe funksionarët të tjerë të partisë që të marrin pjesë në një takim partiak. Dhjetra protestues bllokuan rrugën kryesore duke vonuar mbledhjen që ishte paralajmëruar për orën 16:00. Por funksionarët e BDI-s shfrytëzuan rrugë dytësore për të arritur në lokal, duke tensionuar situatën, e cila eskaloi me gjuajtje me gur dhe përplasje fizike ndërmjet protestuesve dhe aktivistëve të BDI-s. Për të mësuar më shumë detaje, ne jemi në studio me gazetaren tonë Ajnur Bafqari, e cila së bashku me operatorin Vullnet Ismaili, na kanë sjellë informacione në edicionet e lajmeve gjatë ditës. Përshëndetje Ajnur. Përshëndetje Isha. Ashtu si që thave dhe diri tani dhe ashtu si që kanë pasur mundësin që edhe shikuesit e televizionin shenja situata në Qerkes të Kumanovës ishte shumë e tensionuar. Gjithë shka filloi, do me thamë, me një paralajmërim që e këshin bërë familjarët e komandan Shqiponjës, të cilët kishin organizuar një protest me qëllim që të mos lejojnë funksionarët e BDI-së dhe sigurisht kreun e tyre Ali Ahmeti që të takohet me banorët e Kumanovës, ashtu si që ishte edhe paralajmëruar nga BDI. Funksionarët e kishin caktuar një vend aty një lokal në hyrje të fshatit Qerkes, ndërka që në anën tjetër, mirë për balë lokalit, po qëndronin dhjetra protestues. Fillimisht situata ishte shumë e qetë, të me thënë ata vetëm e kishin blokuar rrugën e cila lidhte Kumanovën me Shkupin, edhe mbani në dorë disa parula. Unë iftoj regjin që t'ju sjell gjithashtu edhe pamje, në ndërkohë që të mund të... Jo, këto pamje i keni parë, sigur gjatë edicionit të lajmeve, ndërka që gjithë shka filloj në linjën e dy direkte, derisa ishte, do më thanë, tani më kishin galuar dykund 15 ose 20 minuta nga orari para parë ku duhesht të vinë funksionarët e BDI-s që nuk arritën akoma, ndërka që protestuesit sigurisht që po i pritnin aty, kishte forcat më dhatë e policisë të cilët po mundojshin të mbajnë rendin dhe qëtësin, ndërkohë që neve prisnim të vinë nga ana e Shkupit, do me thënë në Qerkes, ata erdhe nga një rrugë komplet tjetër, po nga një rrugë dytësore, ku në momentin që isha në linë direkte, e shija që protestuesit filluan të shkojnë në një kahje tjetër, fillimisht nuk e dinim se qëfar po ndodhë, më pas e pam që filluan përleshje fizike, tani ilusia për akto janë pamjet, kishte përleshje fizike në dërmjet banorve të banorve të Kumanovës, të cilët nuk donin që të lejonin funksionarët e BDI-s që po vinin nga i drejtim. Unë fillimisht nuk e dija se aty janë veturat, pasi që kishte shumë njerëz dhe nuk po kuptoj qartë se çfarë po ndodhë, vetëm shija për leshje. Dhe më pas filluan edhe breshrin gurëzish, ku një numër i madhi gurve vinin gjithandej, protestuesit u shpërndan. Shikoni këtu pra ata filluan të vrapojnë nga të gjithanat, ndërka që veturat nga ana tjetër po hynin. Tu mund shihen qartë ka dhe disa vetura, unë nuk isho këtu, po sigurisht shikua e si t'i shohin, ka vetura të cilat i kanë edhe gjamat e thyër, ata arritën në një farë mënyre që të futen të këtë lokalit që po i prisin aktivistët që këshin ardhë dhe pak më përpara. Aktivistët edhe para se të vinin funksionarët e BDI-s, po prohorisnin këto banorët si keni fytyr të shkoni atje, akoma ti mbështetni, nuk e di se qka. Mandej, sigurisht situata vetëm po vazhdo të tensionohej nga momente në momente, shini pra gurë gjuheshin gjithan dej. Edhe drejt lokali, do më thamë. Edhe drejt lokali, sigurisht se aty ishin edhe vetura që përparkoheshin të kopori. Për një kohë shumë gjatë, dikush prej, për dhejës nuk këti funksionat vetëm arritën që t'hymë renda, unë nuk e pash fillimisht nëse ishte edhe Ali Ahmeti ose jo.
nuk e pash pasi që ishte, thash, ishte shumë situatë tensionuar dhe vetëm po shihnim si tiknim andej këndej nga kurset, po edhe në ndërkohë që t'japim sigurisht për të siguruar dhe pamje, domethënë për shikuesit. Po, edhe kështu një numër shumë i madh i aktivistëve po qëndronin tek dera për një kohë të gjatë derisa neve sigurisht shkuam për dikun 25 minuta ishim në linjë direkte dhe po e përcillnim situatën. Shumica e njerëzve po vazhdonin që ndronin aty, policat sigurisht që po mundoheshin që ta mbajnë rendin dhe qetësinë. Këtu është akoma ditë, por aty zuria dhe nata sigurisht banorët që po prisin aty brohorisnin. Disa në ndërkohë thonin që ju arritët hyni, por nuk e di si do të arritni të dilni. Megjithatë policët më vonë i larguan pasi deshën që të ta qetësojnë situatën, por ishte edhe babai i tij, babai i komandant Shqiponjas, i cili po bisedonte në ndërkohë me protestuesit edhe neve u afruam dhe kërkuam një deklarat prej ti. Ai përveç se akuzonte, sigurisht kreun e BDI-së Ali Ahmetin për vrasjen e të birit, për shumë raste të montuara i të cilat i përmendja i, edhe gjithashtu u bëri thirrje dhe banorve të cilat ishin mbështetës të ti, sigurisht edhe ishin kunder Bashkimit Demokratik për Integrim, u bëri thirrje që të mos shkaktojnë më tepër tension edhe mos gjuajnë me gur. Unë juftoj nëse kemi gati deklaratën e babait të komandant Shqiponës të ndjekim. Po shumë jam e më në cumë, bës për di shka me folë, so finali këta të rritë, pëllus, aj nuk ka vend këtu, ka ardhë vëzë për në provokon aj pisë. Alia më ka vra, mojë e flamurit. Ska në për që dorë më njënë bo, ska verë për kuna i bo. Aj që të në kumanuvë, në lë pak. Që të në kumanuvë, e ka hongër të atlijen e ka dhijë të pësijen. Alia më ka vra gjallin, Alia i ka vra lërgjën e trima, Alia i ka vra 8 milit i ka vra i kalon nënët pa gjem, nusët pa burra, thmin i kalon jetima. Ata milit që e në Macedonë, ata e në gjem të tonë. Po veç kjo e ka vunë, kjo qivija këtine. Po kjo është i poshtër. Po, kjo në kumanovë nuk ka venë, kjo s'ka venë asë Macedoni, kjo hisë ka kërkun venë mo. Po, a mo kjo si po vjenë kumanovë, unë që kjo ka me shku në zajaz me ble një shmi. Në zajaz ka me shku me ble një shmi, a ty ka mu i bo kojshi. Ta këshyri që shpeqojmë kojshi lëkin. Po, po, edhe i lusë popullatën, mas gjuni me gurë, mas shani, për hatër flamurit, për hatër Shqiponjës, për hatër Sopotit, për hatër Mostrumit atje, për hatër kumbit shqiptarë. Po, se Alia se nje kumbin. Alia i korruptum. Po, ju lusë ma të bëni poterë, ma sasine bodhë për atonë. Aja ka morë barakën e zi. Ajnur, ndoqëm të më thonë deklaratën e babaj të ndjerit komandant Shqiponjës, shi e qarë se është i revoltuar, por në një farë mënyra arin që të ruaj aqetsin, dhe më thamë brenda vete. Po, me gjithate nuk ishte i vetëmi ky që ishte i revoltuar, kishte dhe banorët të tjerë të cilët sigurisht neve me operatorin Vullnet Ismaili, po mundojshim që të për cjellim gjithë shka, të kapim gjithë shka, edhe në disa momente kishte raste kur dëgjonim edhe sharje edhe ofendime dhe gjera tila të cilat sigurisht pasi që ishim direkt nuk mund t'i ndalonim, ata ishin shumë të revoltuar. Mandej pasi që filloj të situata pak të qetësohet, pasi që policia filloj t'i shpërndaj protestuesit, në qëllim që të mos shkaktojnë do një incident tjetër, për deri sa edhe e liruan rrugën e cila tani më ishte e lëvizshme për veturat që vinin nga Shkupje dhe shkonin në Kumanovë dhe Anasjeltas, ndërkaq që neve sigurisht po vazhdonim të ndiqnim deshëm që të futemi edhe brenda në lokalin në të cilën ndodheshin funksionarët e BDI-s, ku ekipi jonë u pengua këtu në prapavi, i kemi pamjet duke i parë, gjithsesi e lusë regjin që t'i lëshojnë, do më thënë, këtu nuk është që patëm, neve sigurisht që e dinim që ndoshta edhe nuk do të në lëndë futemi brenda. Unë i thash operatorit që të inqizoj gjatë gjithë kohës, por në momentin që u futëm të këdera, ishte një koridor për para se të hymë në salë dhe në penguan, këtu është pra momenti, por aty nuk është që mund të dëgjohet sakt, nuk e di, nëse regjia e lëshoni nëse mund të dëgjohet ndo një gjë,
Pasi ai kërkoj, të parë në gjë që e kërkoj nga ne ishte që ta fikim kamerën, mm-hmm. Tha mos të injëzojmë. Ndërka që unë i thashtë se si mund të në ndalojnë që të futemi kur ishte BDI-a ajo që pa t'i dërguar komunikat që ta ndjekim, pasi kjo ishte një takim i hapur me banorët dhe nuk ishte qëfar të fshihet. Dhe me thënë, neve kishim ftesë që të shkojmë atje. Ai më kërkoj që t'ja tregoj ftesën, ku ta di unë, me gjitha të unë nuk e kisha komunikatën bash originale, po e kisha dërgume nga ana e redaktorit. Edhe ai tha jo, nuk lejohet ty në tu, andaj filloj pak edhe të fletë kundër televizionit, po nuk ka lidhje, atë nuk e kemi që të filmume dhe u larguam sigurisht që aty. Ndërka që takimi edhe pse sigurisht që është takime banorte dhe pritej që zgjat pak më shumë se sa zgjati realisht, pasi edhe shikuesit e televizionit qenja, patën rasin që të shojnë se ai takim nuk zgjati më tepër se gjysmore, ishte rreth gjysmore vetëm takim. Edhe unë sigurisht e lutë regjin që t'i lëshojnë pak edhe nga pamjet e momentit kur funksionarët e BDI-s po largoheshin, regjia nëse i kemi gati pamjet. Pra kështu, dhe më thënë, kjo është momenti kur filluan që t'largohen funksionarët e BDI-s, edhe të futen në përveturat e tyre. Sigurisht edhe këtu ishim në një linjë direkte, pasi pritnim që nga momentin në moment të kthehen protestuesit, pasi e pam që në fillim ishin shumë të revoltuar, por sigurisht në ndonjë thirrje ja këtu janë pra veturat, të cilat me shpejtësi të madhe po largoheshin, neve arritëm këtu e kemi ngadalësuar, më duket pak. Duhet ta kemi pamjen ku shihet edhe lideri, domethënë. Jo, shihet dritarja e një veture e thyer. Nuk e di, tash sigurisht duhet që dalë ajo pamje, megjithse edhe tek pamjet paraprake kishim, domethënë, në momentin kur po gjuheshim me gurë, kishim edhe disa pamje nga vetura, nuk e di nëse arritën shikuesit ose jo ta shohin atë, megjithatë neve pam sigurisht. Edhe mandej ne qëndruam normal deri në momentin e fundit aty, nuk patim atencione. Pasi edhe protestuesit tashmë ishin larguar, kishim mbetur vetëm një numër shumë i vogël, të cilët fishkollenin, kishin disa nuk e di, fishkollenin me diçka dhe prohorisnin, por ishin shumë të pak në numër dhe nuk bën ndonjë incident. Sigurisht që kjo pasi prindi i komandantit Shqiponjas, që dihet që edhe familja e tij ishte organizatora e kësaj proteste, pasi që edhe ai u bëri thirrje që mos të ketë tensione, sigurisht për këtë arsye edhe janë larguar, veçme edhe nuk kanë kruar ndonjë tension të ri. Pra ishin të gjitha. Po, Ajnur, të falemndrojmë neve, dhe më thënë që ishe pranishme në studio në edicioni qendror të lajmeve për të na treguar pak më tepër e thasaj eksperiencë që ti ishe, dhe më thënë, me operatorin tonë. Tani vazhdojmë me lajmet për të mësuar se kush është komandant Shqiponja, familjarët dhe përkrahësit e të cilit protestuan sot kundër prezencës së liderit të BDI-s Ali Ahmeti, ne do të ndjekim një kronik të përgatitur nga kolegët në vazhdim. Gjemaj Regjepi, njohur si komandan Shqiponja, ishte kandidati kryesor për kryetar të degës së BDI-s në Kumanov, por ai u vra më 23 korik të vitit 2015 nga ana e Bajram Limani, i cili në qershor u emërua kryetar dege nga kreu BDI-s Ali Ahmeti. Takimi mes komandan Shqiponjës dhe Bajram Limanit për koordinimin e zgjedhjeve brenda partijake kaloi në zëng të ashpër mes dy grupeve. Zënka verbale dhe fizike është përgjakur, kur i emëruar nga Ali Ahmeti për kryetar dege të BDI-s në Kumanov, Bajram Limani, ka shkrepur me armë zjarri Kalashnikov drejt Gjemail Regjepi dhe përkrahësve të ti. Regjepi ka ndëruar jetë rrugës për në spital, ndërsa disa përkrahës të ti kanë mbetur të lënduar. Por nuk mjaftoi vetëm kaq, në përvjetorin e vrasjes së komandant Shqiponjës, gjykatësja Gjylseme Shabani nënshkroi lirimin nga paraburgimi të vrasësit të Shqiponjës, Bajram Limani, i cili natën u përcjell për në shtëpinë e tij në fshatin Lojan, ku po qëndron në burg shtëpiak. Seanca gjyqësore vazhdoi, ndërsa përveç vrasës së Limani, nga burgu u lirua edhe i akuzuari tjetër. Familjarët e komandant Shqiponjës disa herë kanë akuzuar kreun e BDI-s për vrasin e birit të tyre, madje ata kanë treguar edhe detaje se si biri i tyre së pari është kërcënuar e më pas është vrarë. Unë të nderuar shikues, ju ftoj që të ndjekim edhe një herë pamjet e filmuara nga kolegët të tanë në momentin kur arrin lideri i BDI-s në Kumanov dhe funksionarët e BDI-s. Shihet që banorët kërkojnë që prap të dalin dhe ta ndërpresin rrugën për të mos lejuar që të futen brenda dhe mos ju bashkan gjiten edhe tani më aktivistave të partë që janë që kanë arritur këtu.
kanë filluar të gjuajnë me gursi që shinjit ndëruar shikues. Këto janë funksionarët e potenës që sa po uafruan, ndërkaq breshëri gurzish, po gjithandej po sillen veturat e veturat e para të funksionarëve të BTI sa po erdhën, ndërkaq po gjuajnë me breshërin gurzish. Banorët janë shumë të revoltuar dhe situata po vazhdon të tensionohet. Është ky lokali, sigurisht që po e shihni, është lokali në të cilin funksionarët e BTI kanë paraqitur që të jenë këtu në ora 16. Vazhdojnë të gjuajnë me gur, vazhdojnë të gjuajnë edhe lokali. Mbrohoritje, gjithandej, sharje, gjuajtje me gur. Në regull. Unë ju rikujtoj se kjo nuk është era e parë që po ndodhë kështu funksionarët e BDI-së. Edhe më herët nuk janë lejuar që të futen në lagjen e trimave të Kumanovës. Nuk janë lejuar. Sigurisht mund shihni edhe ju të ndruar shikues që akoma po vazhdojnë gurt në drejtim të lokalit. Banorët janë shumë të revoltuar. Ndërkohë më herët gjatë ditës, dhjetra funksionarë të BDI-së të kryesuar nga lideri i tyre morën pjesë në inaugurimin e një rrugë në fshatin Straçinc. Shefi i shtabit zgjedhor të BDI-së Bekim Neziri dhe pse tha se nuk kanë shkuar aty për të kërkuar votat, sërish kërkoi vota. Banorët thonë se Ahmetin e shohin në vendin e tyre vetëm gjatë periudhës së zgjedhjeve. Inaugurimi një rrugë solli dhjetra funksionar të BDI-s në fshatin Straçinc të Shkupit, Aliameti Musa Gjaferi, Zet Megjiti, Bekim Neziri, Bashkim Ameti, Pishtar Lutfiu, Driton Kuqi, e ju panimi Safet Neziri, Ibrahim Ajvazi, inauguruan rrugën 3 km shet të këti fshati. Shefi i shtabit zgjedhor të BDI-s, Bekim Neziri, në fjallën e ti të rastit, tha se vizita e tyre në këtë fshat nuk ka për qëllim kërkimin e votës së banorëve, por i ka ftuar banorët që ta votojnë partinë e tyre. A ju bashkangjita bashkarish këti delegacioni, që dvim dhe t'ju vizitojmë, po jo edhe për ta kërku votën e këti fshati. Ju jeni ata të cilët e bëni bashkimin demokratik për integrim të fort, i bëni pushtetin ekzekutiv të fort, po e bëni edhe kryetarin e bashkimit demokratik për integrim, zotin Ali Ahmeti të fort. Ftoj që me datën 11 dhjetor, duke votuar BDI, duke votuar Ali Ahmetin, të na bëni edhe më të fort se deri tani. Uroj që çdo herë të shihemi në ditë të këtilla në promovim të projekteve, si që është rruga, me sigurin të ardhmen edhe të shkollës që ka marrë Ministri Arsimit dhe në projekte tjera, uroj që mësë pasëritët asë njëherë ajo që ndodhe në Straçinc. Nga anë tjetër, banorët e këti fshati e shohin si pun pozitive regullimin e rrugës, por ato me vështirësi e kujtojnë herën e fundit që Ali Ahmeti ka vizituar banorët. Shumë mirë, ma mirë kur së konë, në kanë një mu, rrugën në kanë drejtë si ka konë, kur ka konë me për, jeshtë të vërshimit nuk ka konë Ali Ahmeti. Ata qërë që janë konë elementi s'ka konë. Kur ka konë, kur ka konë, në vëtinë në këtë. Se dim që, unë s'me e dishtë në kur ka konë. Unë ka shumë bojë që s'i dimat dhe bojë në dhe s'i bajë. S'gjede të fundit kur janë konë, qatër o konë në lërë. Banorët më të i shprejnë se Ahmeti viziton ato vetëm gjatë periudës së zgjedhjeve. Vizita e mëjra, kur vëjnë me na viziton shumë mëjrë. Ama por ndihmë duhet pak ma tepër ndihmë me në ndihmo pak ma tepër. Se shte janë para votime mëjrë që janë të arë të zgjidhe dhe shkabonë. Ama duhet pak e në për para, se që 20 vetë votat, thoi se kretë këta janë të i honë. Ku më harro që atër e për një 4 vetë, 5 vetë. A gruevë s'ju konë valë, është në të rënimet, vërshime, është këtë një 3 heru konë. Si pas banorëve në fshat, ka dhe shumë pun të tjera që duhet të regulohen.
Partia Demokratike Shqiptare mbrëm në Shkup ka mbajtur konventën promovuese në sallën Shaban Tërstena në pranje dhe të bartësve të listave në përnjësit zgjedhore. Mendu tha që ka shpalosur platformën politike për zgjedhjet e 11 djetorit të cilën PDSH e bazon në dy shtylla kryesore. Në ndryshimet kushtetuese me të cilët Shqiptare do të fitoni të drejtën e vetos, e cila do të shërbente dhe gjatë shpërndarjes së bugjetit. Mes të tjera shta që sulmojash për BDI-n duke thënë se për 15 vjet ka sjell vetëm vrasje, gënjeshtra dhe mashtrime. Të gjithë kemi angazhim maksimal. Ne duhet të qasemi atij shqiptari i cili vjen vetëm të lodhur, të parëndësishëm. Në këtë gjendje ka sjell politika e mbrapsht, e gabuar dhe e liga realitetit. Ne duhet ta mbushim me energji atë shqiptari i cili ju thot ju vendru, po është pa mundur. Ata janë shumë të fuqishëm. Disa herë kemi të tu, po nuk mundemi. Nuk është e vërtet. Fuqia e ti, kur të mobilizohet gjitha mi shqiptar, në ditën e 11 djetorit të mbrëmje, mbrenda sekundës bëhet zero. Si pas ligjit zgjedhor dhe ndryshimeve të ti në bas të marveshjes së përzhinos, prej sot deri në fillimin e fushatës zgjedhore, kandidatët e vërtetuar nga KSZ-ja undalohet paraqitja në përmedia të promovojnë masa të ndryshme të shprejnë qëndrime, por as edhe partitë organizojnë konventa dhe të përcjellin mesazhe politike. Kjo për shkak se konsiderohet si fushatë e parakoshme e cila sankcionohet me dënime dhe me gjoba. Fushata zgjedhore fillon 20 ditë para ditës së zgjedhjeve dhe përfundon 24 orë para zgjedhjeve. Moti në Maqedoni pritet që të ftohet, ndërkohë që në viset malore janë shënuar reshjet e para të dëborës. Sinoptikanët theksojnë se që nesër na presin temperaturat të ulta madje edhe në zero. Në viset më të larta vetë se janë shënuar reshjet e para të dëborës, ndërsa kjo do të vazhdoj, pasi moti ngjashëm pritet të mbaj edhe në ditët në vazhdim. Kështu thonë sinoptikët, sipas të cilëve nesër na presin temperaturat të ulta madje edhe në zeron. Trinova do sedum çasot imaf me Në orët e para të mëngjesit kishte shtresë të holë të dëborës në Mavrov dhe Lazaropole, me trashësi diku afër 3 cm. Mbi lartësinë mbidetare diku 1200 metra, veç më kemi paraqitje të borës së re. Kjo dëborë pritet të zgjasë për shkak të kohës që pritet të mbajë ditëve në vazhdim. Sinoptikët thonë se moti ngjashëm do të vazhdojë edhe në ditët në vijim, duke paralajmëruar edhe të rreshurat të shiut. Do sredina të nasledneve Deri kahmesi javës pritet të mbizotroj moti ftoht në orët e hershme të mëngjesit, pastaj ditët në vijim do të ketë rreshje të shiut, ndërsa nga entja pritet që të rriten temperaturat. Ato sqarojnë se nesër në pjesët veriore të vendit posaçërisht në Shkup dhe në Tetov do të mbaj moti ftoht gjatë tërë ditës, kur temperaturat nuk do të jenë më të larta se 5 gradë Celsius. Serbia nuk bën pjesë tek prioritetet e presidentit të ri amerikan Donald Trump, ndërsa pritjet të mëdha në opinionin serb janë të paarsyeshme. Sekretari i përgjithshëm i NATO-s Jens Stoltenberg thotë se perëndimi po ballafaqohet me njërin prej sfidave më të mëdha të sigurisë. Vjen më temat e reja nga rajoni dhe bota, në agjendën e presidentit të ri amerikan, Serbia nuk është në kreun e prioriteteve, kurse pritjet e mëdha në opinionin publik, atje janë plotësisht të parësyeshme. Kështu ka thënë Dragan Djukanović, nën kryetari i Qendrës për Politikë të Jashtme, i cili tha për mediat serbe se aspiratat e opinionit publik kanë shkuar shumë larg. I pyetur sa mund të ndryshojnë raportet e Amerikës ndaj Kosovës, Djukanović i thekson se një gjë e tillë nuk mund të ndodhë. Ndoshta raportet në relacioni Washington-Beograd mund të jenë më të relaksuara, por nuk do të ketë risi të mëdha, ka thënë ai. Të kujtojmë se në Serbi ka pasur entuziazëm të madh pas fitores së Donald Trumpit në zgjedhjet presidenciale amerikane. Sekretari i përgjithshëm i NATO-s Jens Stoltenberg thotë se perëndimi po ballafaqohet me njërin prej sfidave më të mëdha të sigurisë dhe se kjo nuk është kohë për të vënë pikpyetje në partneritetin ndërmjet Evropës dhe Shteteve të Bashkuara. Stoltenberg ka shkruar se ne ballafaqohemi me sfidat më të mëdha për sigurinë tonë për një gjeneratë, për shkak të shqetësimeve për pikpamjet e presidentit të zgjedhur amerikan Donald Trump për NATO-n. Trump ka shkaktuar shqetësim gjatë fushatës së tij zgjedhore kur ka sugjeruar se Washingtoni duhet të shqyrtojë nëse do të ndihmojë aleatëve të NATO-s që janë
janë të kërcënuar nëse ata nuk kanë paguar në mënyrë korekte pjesën e tyre për mbrojtje. Kjo deklaratë ka hedhur dyshim në përkushtimin për mbrojtje kolektive të NATO-s i përcaktuar në nenin 5 të aktit themelues. Stoltenberg tha se NATO-ja e ndëluan rol madhor në luftimin e terrorizmit dhe është përgjigjur ndaj vetbesimit të shtuar të Rusisë. Kanë mbetur edhe 2 kilometra që ushtria e Ilirë Siriane mbështetur nga forcat armatosra turke në kuadër të operacionit Buroja Ufratit të hyjë në rajonin El Bab, i cili ndodhet në kontrollin e Daeshit në verilindje të Alepit, raporton agjencia Anadolu. Forcat e ushtrisë së Lirë Siriane, të cilat rrethorëve të naftës kanë kaluar menjëherë në veprim pasi elementet e PYDYS, që është zgjatimi i organizatës terroriste PKK në Siri, u afruan në rajonin El Bab, kanë marrë në kontroll nga Daeshi fshatrat Azvan, Susian, Oldana, Kairan, Uglan dhe Avlansi dhe disa zona banimi. Në kuadër të operacionit Buroja Ufrati, që janë pastruar nga terroristët afërsisht 1600 km katror dhe distanca ka kufirit ushqis drejt jugut ka arritur në 27 km. Një tërmet e fuqishëm ka goditur shtetet që u gut në Zelandën e Re, thonë ekspertët amerikan. Shërbimi amerikan tha se tërmeti me magnitud 7.4 ballësh ka goditur disa 95 km nga Christchurch. Nuk ka njoftohet për dëmtime dhe viktima nga tërmeti. Christchurch që ende po rikuperohet nga tërmeti vitit 2011 që vrau afër 185 njerëz dhe shkatroi edhe qendrën e qytetit. Të ndëruar shikues, kaq për këtë edicion informativ. Ju falemndrojmë për vëmendjen tuaj. Për më tepër informacione, gjithashtu mund të klikoni edhe në faqen tonë të internetit, qenja.tv. Natyrisht.